Benjamin e Jupi, i kam 18 vjet. Storja jam është e veçant. Është e veçant se unë kam ndryshu. Kam ndryshu si person, kam ndryshu mentalitet. Qysh para 3 vjetve e majnë men kur 3 vjetë erdhen shkollë. Na morën këtë klasën e na nuk dishim se kush janë. Qka janë? Fillun me nazhjet kanë nëzënë së prej çdo klase. Na morën emrat, numrat e telefonit. Tanë jena klubi bë në burë. Qfar emri? Qfar burra? Qfar klubi? Kush janë këta? Qka bojnë? Me qka merën? Thjesht një e pa ditën. Vishën shkollë shpesh, e na moshin trajnime. Pff, monotoni. Kur erdhën një ditë me na tregu që kanë menaqu me një hotel, 3 ditë prej 2 shkollave. E i qëfar qilin. 3 ditë pa shti dorën në gjep, qëfar trajnime, primare është knaqësia. Shkum në hotel, po tema që e shpjegojshin qaq mirë edhe qaq afër, qëtëshin vetë me të interesu së qka është kësen. Ku burri nuk është dikush që vesh synon. Burri nuk është dikush që ka muskuj e trimni. Po burri vërtet është taj që i bën punë të shpis. Burri vërtet është taj që respekton. E dën me pas një shoqni që ka barazi gjinore e pas stereotipe. Shoqnia, rrethi jam, rregullat e mia, fjalori jam, e në shtalë truni jam ndryshun. Pre një djali që gjithë ditën ka nejtë në rrugë me shëshni, të një djali që din edhe dën me u kujdes për familje. Unë përveç të ndryshova, prej klubit unë përfitova edhe shumë sene tjera, sa një kohë që ditë që me vetën. E-mailat ndryshme, ftesa prej organizatave të ndryshme, udhëtimet shumëta, e për krejtë të shtyllu kon klubi. Klubi bë në burë. Edhe pse i ri me mosh, jeta çdo herë t'jep detyra që ti duhesh me mësu. E shpesh herë me një vetën matë më shumë se sa që je. Po këto detyra shumë herë edhe t'bojnë matë forë se sa që je, ose që je kofi.